Gazi i lotësjellës i përdorur në kuvendin e Kosovës për herë të dytë u bë lajm në mediat ndërkombëtare. Transmetuesi publik në Britani të Madhe BBC raportoi për pakënaqësinë siç e quajti të partive opozitare në Kosovë që erdhën pas marrëveshjeve të arritura midis qeverisë kosovare dhe asaj serbe në Bruksel. Në këtë raport të anglezëve thuhet se përkundër ujdive të arritura mes palëve, shteti i Kosovës ende nuk është pranuar nga shteti fqinj Serbia e as nga Rusia, ndryshe prej shumë vendeve perëndimore që e kanë njohur ka herë. Ngjashëm edhe agjencia ndërkombëtare meseli në Londër Reuters ka raportuar për zhvillimet e së njëjtës në Kosovë. Rrjeti televiziv Sky News, kronikës mbi zhvillimet në Prishtinë i dha epitetin politikanët opozitar kundër ujdisë që zonat serbe të kenë më shumë pushtet. Me politikanët kosovar u mor edhe The Guardian. E përditshmja britanike shkruan për shkaqet e ndërprerjes së seancës së sotme, si dhe tregon që kjo është hera e dytë që partitë opozitare protestojnë mbi marrëveshjen arritur mes Kosovës e Serbisë, sipas së cilës komunat me shumicë serbe do të kenë më shumë pushtet. Radio Evropa e Lirë raportoi për rreth të gazit lotësjellës që mbushën parlamentin në Prishtinë. Ndërkaq kanali 4 britanik Channel 4 përdori Twitterin për të informuar opinionin botëror rreth ndodhive në legjislativin kosovar. Lotët dhe problemet me frymarrje të deputetëve kosovar të njëjtën u përmendën edhe në Australinë e Largët.